Për hir realitet e gjykata kushtetuese ka qenë gjykata më kualifikuar që ne kemi pasur. Nuk kemi pasur probleme me gjykatën kushtetuese. Mund sjellim vëmendjen vetëm pjesën e marrëveshjes me detin, ku zoti Rama ju drejtua në atë kohë në opozitë, madje së bashkët me Moça, dhe unë jam firmetar me zotin Rama, të cilën e paditëm me marrëveshjen në gjykatë kushtetuese dhe ne patëm një vendim në favorin tonë. Pra kjo gjykatë kushtetuese vendosi kundër pushtetit të Sali Berishës në atë kohë.